Komunizmit. Dhe vjen viti 95 dhe ti martohesh me një djalë shkodran. Në 92-shin jam martu une, me një djalë shkodran. Kam ardhë në dhjetor të 92-shit. Emrin e ka Besim Mëshqeri. Dhe erdha aty, mirëpo kur erdha aty ishte gjendja shumë e vështirë se nuk isha e qetë në Shqipëni, me të thënë drejtën. Erdha në dhjetor, erdha dhe në mars dhe mandej i thash burrit duhet me dal nga këtu ku të dush ti në del dikun se unë nuk mund të vi këtu se kam si kështu siklet. Edhe nana me babën tem e kishin shumë siklet që unë shkova në Shqipëni, me të thënë drejtën. Edhe mandej ai gjeti vizë për me shku në Gjermani. Aty ka nejt 3 vite e gjysë në Gjermani derisa priti bashkimin familjar nga unë. Edhe në 95 kena ardhë dhe kena punu një vjet shumë fort dhe kena hap restorantin e parë në 95. Kjo si erdhi? Hapja e restorantit, domethënë, ça lidhje kishe ti me... Hapja e restorantit erdhi se unë kam punu për këtu nëpër restorante, se kështu ishin, se kur s'marova shkollë universitet, nuk ishe shumë e vështirë me shku nëpër punë kështu të mira. Ti doje të bëje universitetin apo ishte ëndërr e pamundur? Jo, nuk kishe mundësi se s'ishte, s'ishte, ishte. Po në Shqipëri kishe menduar për universitetin? Po, ndosha mu ba shitëse, e kisha me maru një kështu se thosha edhe do hapi dikur, gjithmonë ka qenë ëndërr që të hapi një dyqan temin, se në atë kohë nuk është folë për restorante, po dyqan mendosha. Edhe erdhme me këtu, i thash burrit që se më thaj, se unë tha jam mësues, tha që do punoj, tha në Amerikë, i thash, që se don mund ta konvertosh atë që ki marrë diplomën edhe mund të vazhdosh mësues. Por unë i thash nuk kam shkollë të lartë edhe duhet pa tjetër me pa diçka dhe kam mendu me hap një restorant. Por duhet me ardhë ti në Amerikë i herë, që të bashkohemi, mandej se nuk mund të hapi restorant, se restoranti duhet jesh këtu gjithkohën në punë. Edhe e hap me të parin, mandej tha diçka, as unë tha sepse nuk është se kishte një rrogë kush e di se qa mësuesi këtu. A i filloi mësues? Ka kenë mësues në Shqipëri, në Pistol. Jo, e kuptoj, në Amerikë nuk punoj asnjëherë dot. Jo, nuk punoj asnjëherë, jo. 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 Kështu që kur pa, mendoj që ëndrra jote mund të dilte më mirë, tha, po vazhdojmë Po, i thash si po ta bajmë, e bajmë 7 ditë, e bajmë një 7 ditë një javë, mandej të shohim, se si, edhe po nuk dosha me pas për darkë, vetëm breakfast and lunch, mjes edhe drekë. Edhe mandej e hapme, arrit me qëllimit, e hapme edhe hapme një herë një, pastaj dy, mandej tre, kena pas, dhe më thanë 10 kena tashi, që janë me, po, 10, që janë ushqime amerikane me italiane, me kështu të përzime si janë këto. Por, te njëna kështu, te njëni diçka, mandej thash, e diçka, unë kam qejf se edhe burri e din këtë dëshirën teme dhe e kam pas një mbështetje shumë, shumë, shumë të madhe. Ai është, si me thanë, që më kam mbështet për çdo gjë në jetë dhe ma ka dhanë forcën dhe nuk e ka pas kur problem se çka kam qejf me ba, veç më ka njek mrapa. Dhe i kam thanë që kam qejf me hap një restorant me traditet ushqimet shqiptare, sepse unë me taman kam rrit 3 fëmijë këtu në Amerikë, por unë nuk i kam lanë me fol anglisht deri 5 vjeç asnjërin. I kam thënë du me mësu gjuhën dhe të 3 fëmijët e mi flasin dhe e shkruajnë gjuhën shqipe shumë shumë mirë. Dhe traditet e mia, dhe më thanë, unë Shqipëninë e du shumë. Traditat tona janë shumë të mira dhe janë, dhe më thanë, me zemër gjanë, ka do që ta sjellish. Edhe kam dash me i rujt dhe me i përcjell. Në fotografi ishin djemt, më duket? Po, 2 djem edhe një vajzë kam. T'ju urojnë. Më thënë, nënë e plotësuar. Po. Të tre tani me se merren, ndihmojnë apo kanë punë të tyre? Më ndihmojnë shumë. Vajza më ndihmon shumë, edhe dy djemt më ndihmojnë shumë. Djali i madh, vajza e madhe, vajza është e para, vajza më merret me, është një kompani që është me këto nga Suedia, punon si supervisor edhe janë kështu si management me këto medical something, me implants or something. Kurse djali i madh ka maru uh, universitetin për uh, biologji dhe ka qejf që të shkoj për farmaci. Gjyshi vet ka qenë doktor edhe ka qejf që të vazhdoj atë atë gja, si me thanë. Ndërsa për restorantet, ndihmon ndonjë për restorantet? I vogli më ndihmon shumë, po të, të, të tre më ndihmojnë. Të tre ndihmojnë, Në momentin që i them po, po. Për dhe te... janë rritë këtu se i kam pru vetë, edhe vetë në punë i kam pru me veti, i kam marrë me veti, hajdeni me mamin edhe kanë ardhë. Dhe tani ke hapur një restorant pra me traditën shqiptare, që është vetëm po, shqiptare. Po, unë në fakt e kam pas të hapur këtë me ushqimet amerikane dhe kam shtu këtu traditën shqiptare, por edhe këto amerikanët i pëlqejnë ushqimet e traditës shqiptare, sepse ne kena shërby, nuk është se s'e kena shërby, për shembull byrekun e gjana tjera, por nuk i kena nuk i kena ekspozu shumë sepse zakonisht janë për shtune dhe dile dhe unë nuk kam dashur marrë kohë prej familjes teme, sepse shtune dile kam thënë do rri me familjen, po çunat kanë, djemtë kanë shku në shkollë të naltë dhe unë kam i fije kohë ma tepër dhe mendova me hap këtë dhe t'ja kaloj këtij voglit ka mundësi, sepse ai është ma i interesum. po, çfarë ka aty? Për shembull byrek është ky. Po tjetër? Byrek me se, se m'u duk se unë pashë lakra. Byrek me mish, me djath, me spinak, kemi tavë dheu, bëjmë fërgesë, bëjmë të gjitha këto janë me porosina, kuptohet. Po, kush porosit, shqiptarët apo amerikanët e pëlqejnë po, tani? Shqiptarët, shqiptarët. Po. Po, e kam ba për shqiptarët, sepse ne kemi, jemi shumë të njohur për uh, catering këtu, të gjithë uh, uh, jemi të njohur shumë për catering dhe na njohin se kemi 30 vjet në biznes dhe po bëjmë ma shumë ushqime amerikane, por kam pas edhe raste e dasma shqiptarësh dhe i kam ba, kam shku A, bën gjithë cateringun e një dasme, pra, e bën po, komplet, po, po, me gjithë. Po, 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 i bëj gjitha, gjitha i bëj. Si, si është emri i biznesit tënd? Në si ty Elena's Cafe. Si? Elena's Cafe. Elena's Cafe. Ndërkohë që më duket se quhej Byrek Shkodra, njëri prej restoranteve? Kurse njëri që kam hapi fundit është Shkodra Byrek. Shkodra Byrek. e bukur, shumë e bukur. Po. Dhe e ke lënë kështu, shqip fare. Krejt shqip. Dhe të mbushet shpirti kur e shikon që... Sepse du që ta dinë shqip, sepse jemi edhe punëtorë, jemi kërkusa, gjithë jo, shqiptarë. Është një, është një hap i rëndësishëm ky që ke bërë, nuk është, nuk është fjala vetëm për, për parat ose për biznesin, por për shqipen. Jo, është ma shumë për me dhanë, për me e pru traditën dhe me ni edhe vetë shqiptarët që kur janë tu ardhë dikun që Se unë e kam hap këtu, po unë kam qejf që me kalimin e kohës të hapi edhe një restorant dhe të ketë edhe pije dhe gjitha dhe të ketë edhe ma atë menynë edhe ma të zhvillume për gjitha gjanat. Se ne kudo kudo shkëlqejmë shqiptarët në në me restorante, me kulinari, themi kuzhinë italiane po. apo greke, po kuzhinë po. shqiptare ende. Dhe ti ke bërë po. një hap shumë të madh. Kjo që ke bërë ti është e jashtëzakonshme. Kjo është arsyeja që kisha dëshirë të të merrja, se ti e ke ikur nga Shqipëria në një mënyrë gati përvëluese dramatike për shpirtin tënd dhe ti jo që nuk e fale Shqipërinë, po nuk e harrove kurrë dhe.